Ka qenë njësia nr. 8 që është bashkangjitur nismës së Bashkisë së Tiranës për mbjelljen e pemëve në lagjet e kryeqytetit. Aksioni të kryebashkiakut Erjon Veliaj për shtimin e gjelbrimit të kësaj zone me 40 pemë të reja janë bashkuar nxënësit e shkollës Sevasti Qiriazi dhe disa personazhe publike. Ne menduam që nxënësit e shkollës tonë, me që ne kemi edhe afër pyllën orbital, di bashkon kësaj fushate, që më vonë kjo fushatë vazhdojnë në ndërgjegjësimi dhe për mirëmbajtjen. Ju bashkova nismës për parqet e gjelbërta, pasi si sportist që jam, sporti qillohet më mirë në një natyrë me pemë. Por sot jemi në një situatë krejt tjetër, kur sot këtu mbi ulliri, kur sot është Manjola, kur sot po bëjmë një mini pyllë dhe një mini park, që përpara se fëmijët futen në xhunglën e dijeve, të futen një herë në një zonë të gjelbër të mbushur me oksigjen, nuk e kishim menduar kurrë që do ja mbrinim kësaj dite. Po e di si funksionon? Trimi mirë me shok shumë. Çili me Fernandon Pemteveta, Jyrdo Pemteveta, një grup i pafund, jo vetëm artistë sportistë, por një grup i pafund qytetarë që ne janë bashkuar. Kjo nisme re e Bashkisë së Tiranës shënon një hap të rëndësishëm drejt zhvillimit të qytetit qëndrueshëm dhe është pjesë e angazhimit për të përmbushur objektivat për mbjelljen e 2 milion pemëve deri në 2030.